është mbledhur, është bër kala jo, gjëja. Mhm. Tani shpërtheu. Kështu që <laughs> para një katër vjetësh ishim në një debat sa do beja i ligji. Edhe ishim edhe me ministrin e thashun që shoq që ka shqetësim, sidomos për kolegët që kanë folur që në atë kohë. Thash mos u shqetësoni shok thash se më deri një ligj është një vër në ujë ka për të bërë. Në fakt u thellua vëra. Mhm. Ëh Tani këtu ka dal një tezë re, do më thënë studenti në qëndër, në fakt studenti ka qenë në qëndër për të grabitur, për të rjepur. Po. Oh. Edhe e, në gjykimin tim, studentët nuk ka nevoj për asë një këshil, mm -hmm. për kundra zi ata nga ka dhe një këshil shumë të mave. Studentët kanë gjallur entuziasm të jash zakonshëm të kënjerëzit, brënda dhe jash vëndit, ma dhe jo vetëm entuziasm, po malë në gjimë, do më thënë i kanë bërë njerëzit për të qarë, Dhe besoj që kërë ministri nuk përme nga gjonë si që duhet të kriz. Jam 400% i bindur që a i nuk do këthej, nuk ka, ka qëllim që të kthej. A do i dojë që t'i uli studentët në gjujnë, një farmë nëre, dhe po kryon një situatë që ku mungon si të pak të në 5-6 herë. Në dhe mungoj si qeriteti që në takimin e parë në, në internet, në dhe në ku porosit gjithë administrata të qonë dhe mesaje. Pasaj tek një emision i sa juar, pasaj tek një emision tjetër e, ku freskia e këtyre studiove të tanishme u në atë e rëmimin e, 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 e kutërbimin e, e studiove të vjetra ku flasin po njëtë të njëtët njëres. Kështu që unë, pasaj vazhdoj prap me, me drejtusit e universiteteve që s'kishte dialog, pasaj... U sa ju a një protest me studentët dhe gjelogjikut ku studenti me i rishte të edhe 5 vjeqë. Në ka një munges sinceriteti dhe a po dhe, po mundohet a menagjoj si që ka bërë gjithë bonë. Në fakt, një djallë, këtu në ishte pro dialogu, tani më nuk, të animë thonë të ka kitektura, po mbledin firma nuk, thënë, për të njësur... Dialogu është fjallë shumë e bukur, është shumë fjallë joshë. Këtë duat të të temë? Po, dialog, për dialog, është njësoj si monolog. Shë dialog kodë, s'kas një kuptim. Dialogu fillon këshu, Unë jam kryeministri vëndit. Sot mbaj përgjejsi për këtë gjëndje. Koka e parë është kjo. Koka e dytë është kjo. Koka e tretë është kjo. Koka e katërë është kjo. Koka e pestë është kjo. Do bashkë qeverisim, thot kryeministri. Jo, jo, po... Pra në këtë po, moment, ju më bërë për para një realitet që nuk e dhe një vja, ma, ja, ma kanë shëhu rektorët dhe dekanët, nda ju një ja ku jam sot për baljush. Atere që ta sjaroj saktësisht, nga bashkjeverisja do në studentët. Student, nga që kishin qeverisur dhe ata, pra ndaj në shesh. Do me thënë, ishin, studentët kishin koqë i qeveristin, në fakt. Tani, një prandaj u detyruan të ruan dilin në shesh. Do këto, këto parula e në kanë ujku, do studentët vetë i, i, degeneruan komplet. E, në fundë fundit vetë, Kryeministri tha, në adha një shpull studentët, qa, qa shpulla? Like sere. Qa shpulla? Tani, që ta, që ta mbyllë. Se pasaj nuk do flasë më në kuptimin që kam gjithë jetën që flas tani do të takoj. Ne duhet të dëgjoj tëndin. Prandaj kam. Jo, jo, dëgjuj joh, dëgjuj mendimi, mendimi është është, është na më të thjesht. Po ti isha kryeminist. Ne duhet të 20 sekonda. Ja po flas, si ka, po flas. Po ti isha kryeminist, do t'i thosha studentëve. Përgjegjësi i parë i pushkatuar në kuptimin zyrtar. Përgjegjësi i dytë, përgjegjësi i tretë, përgjegjësi i katërt. Që nga konviktet kush bëri ligjin, kush kush e administroi, kush bleu makina me lekë studentëve të gjithë, të hequr, të gjithë, të shkarkuar me përgjegjësinë e tij. E dyta, ky nen abrogohet, ky ligj i qet, ky vendim ndryshohet. Paketa ime është kjo, 8 pikat uaja, 1 2 3 4 5 6 7 dhe 80 pikat që ai do t'i japi vet. Mm -hmm. Të bëj një manifest dhe thot, "Ky është manifesti im." mund të bëhet ndonjë dialog. Po të bësh dialog që të, do të thonë, si thai, tha i tha, i tha kështu. Fola unë më dëgjove ti. Tani do dëgjosh ti se do flas unë. Do e njëjta gjë, do të nga duash, por flet po ai. Pra nuk po ai nuk po dëgjon, ai vetëm po flet. Kështu që, që në këtë rast është në rastin e dëgjimit dhe, dëgjuara dhe e dëgjuara do thotë e vepruara. Megjithatë është në filozofinë e tij të bashkëqeverisjes. Mos harojmë kryeministri sot ka dalë lajmi që është hapur dhe një portal RTV i lidhur pra me televizion, Po ndoshta është për të ndihmuar studentët. Ka platformën në, në bashkëqeverisjes. Kryeministri thotë që shumë realitete nuk i kam njohur si të tilla. Sot unë thash dhe në kryet në këtë protestë. Të rrin protest, Facebook ai prandaj. Dhe u pam vetëm një moment Donaldit, vetëm një moment. Ja, do do ta do ta do ta mbyll. Po. Domethënë studenta, protesta e studentve është fantastike. Mm -hmm. Protesta e studentve është shumë mirë shusit që është. Nëse mund të rekomandoja një gjë, po kjo është për te që të mos paralizohet jetë a e qytetit, se të fakt paralizohet protesta ashtu. Kushtë që të kërë paralizimin e... Nuk kanë nevoj që të jenë përbal, aty të kërë ministria shumë mirë, nuk kanë nevoj të jenë përbal qytetarve, se do kryojnë ato zanzra, do me thëndë, do fute zanzra. Dhe që ministri duhet të arrijë mendoj çështjen e komunikimit me studentët, mos ta bëjnë siç po e bën. Sepse ai do të thotë që unë e bëra dialogun. Çfarë ky pakti për arsimin? Pse si ishte para 6 muajve ky pakti për arsimin?